Vladimir Putin mund t'jetë treguar i zgjuar për ofensivën e befasishme të Ukrainës në rajonin Kursk të Rusis këtë muaj, por këtë fundjava i ka të ngjartë festoj fitoren më në perëndim në Gjermani. Partitë miqësore me Rusinë në tre shtete gjermane lindore, Brandenburg, Saksoni dhe Thuringia janë gati të shënojnë fitoret konsiderueshme në zgjedhjet rajonale në shtator, dy prej cilave janë caktuar për të dielën. Alternativa pro-ruse për Gjermaninë ka një shans për të përfunduar e para në të tre shtetet, dhe alianca Sara Wagenknecht e formuar së fundmi Moska qëndron për të rivendosur një bazë të fortë në një zonë të gjerë të ishlindjes. Nëse parashikimet vërtetohen në kutinë e votimit, rezultatet do të shkaktojnë ankth të thellë në të gjithë Gjermaninë. Diçka e tillë do të ekspozonte shkallën në cilën përpjekjet e establishmentit politik të Gjermanisë për të përmirësuar ndarjen lindje e perëndim të vendit kanë dështuar dhe do të trondis deri në themel koalicionin tre palësh tashmë të lëkundur të Berlinit. Gjithashtu do të shënonte një fitore personale për Putinin. Gjithsesi, partitë miqësore me Moskën pritet të marrin të paktën 50% votave në të gjithë rajonet, sipas sondazheve të fundit. Në një shtet, Thuringia, partitë parashikohet të arrin deri në 65%, me AfD-n që përfundon e para me rreth 30%. Megjithse jo të gjitha partitë janë aq haptazi proruse sa AfD-ja, pasi ato mendojnë se NATO është fajtor për luftën në Ukrainë, edhe se një zgjidhje paqësore do të ishte e mundur nëse vetëm perëndimi do të ishte serioz për diplomacinë. Partitë kryesore e qeverisëse të Gjermanisë në nivel kombëtar, Socialdemokratët, të Gjelbrit dhe Demokratët e Lirë, besohet se do të fitojnë prej rreth 12% në Saksoni dhe Thuringia dhe 27% në Brandenburg. Edhe kur përfshin forcën më të madhe centriste të Gjermanisë, Kristian Demokratët Konservatorë, sondazhet e kombinuara të partive kryesore nuk i kalon 50%. Kjo është një rënje e jashtëzakonshme për partitë e qendrës që kanë formsuar jetën politike të Gjermanisë lindore që nga ribashkimi. Në fillim të viteve 90, forcat e themelimit të Gjermanisë perëndimore në mënyrë efektive kolonizuan lindjen, duke dërguar veteranët e tyre politik për të drejtuar Saksoninë dhe shtetet e tjera. Edhe sot më shumë se 40% e klasës së lartë politike në shtetet lindore të Gjermanisë janë nga perëndimi. Rritja e shpejtë e AfD-s dhe partive të tjera populiste në lindje sugjeron se kjo qasje ka dështuar. Edhe pse ribashkimi transformoi rrënjësisht ekonominë e Gjermanisë lindore, duke ngritur standardin e jetesës në një nivel të lartë në komunizëm. Pa kënaqësia për marrjen de facto të vendit nga perëndimi mbetet e dukshme në shumë zona. Që nga ribashkimi rajoni ka humbur 15% të popullsisë së tij, pasi shumë prej tyre veçanërisht gra u zhvendosën në perëndim. Frustrimi për zhvillime të tilla shpesh përforcohet nga politikanët kombëtar që e trajtojnë rajonin, i cili sot është vetëm një pesta e madhësisë së ish Gjermanisë perëndimore përsa i përket popullsisë si tjetri. Dekadat propagandës antiperëndimore. Fakti që edhe një konservator gjerman kryesor nga lindja ishte i gatshëm ti përkulej Putinit, nënvizon shkallën në cilën narrativat ruse janë përhapur në rajon. Edhe nëse shumica e gjermanëve në lindje nuk kanë iluzione për Putinin, popullsia duhet të kapërcejë ende dekadat propagandës antiperëndimore. Për shumë njerëz Moska nuk është më keq se Washingtoni, të cilin politikanët populiste akuzojnë se punon në prapaskem për të ndjekur objektivat e veta në Ukrainë, që po luftojnë për të ruajtur hegemoninë e tyre globale, tha muajin e kaluar Sara Wagenknecht. Kërcënimi më i madh megjithatë mbetet AfD, i cili do të shkaktonte një tërmet politik që do të kumbonte shumë për te i kufive të Gjermanisë, nëse partia fiton në të tre shtetet, një perspektivë që disa thonë se ka më shumë gjasa pas sulmit me thikë të javës së kaluar në Solingen, i dyshuar nga Sirian, njëri me lidhje të dyshuara me Shtetin Islamik. Lidhjet e AfD-s me Moskën janë të dokumentuara mirë. Përpara zgjedhjeve europiane në qershor, autoritetet gjermane ekspozuan atë që ata pretendojnë se ishte një operacion ndikimi rus që përfshinte një nga kandidatët kryesor të AfD-s. Megjithatë, partia përfundoi e dyta me 16% dhe performoi veçanërisht mirë në lindje. Shumë figura të larta të AfD-s nuk e fshehin afinitetin e tyre për regjimin autoritar të Putinit. Björn Höcke, lideri i AfD-s në Thuringia, ka thënë se nëse ai ndonjëherë bëhet kancelar gjerman, vizita e tij e parë do të ishte në Moskë. Nëse kjo ndodh ndonjëherë, gjë që mbetet më shumë se një goditje e gjatë, ka më shumë gjasa që Putin ta vizitojë atë i pari. Përpara se marrëdhëniet mes Moskës dhe Berlinit të përkeqësoheshin, Putin ka vizituar shumë shpesh Gjermaninë duke përfshirë ish vend lindjen e tij në lindje. Unë do të jem i sinqertë, unë vi në Dresden me kënaqësi, tha ai gjatë një vizite në vitin 2009 për të marrë urdhrin e Shëngjergjit, një çmim për të nderuar figurat e shquara që luftojnë për të mirën në botë. Ky është padiskutim një nga qendrat e kulturës europiane, një qytet i pasur me histori me sharmin e tij të veçantë, tha Putin.